lindur për fruthin, si që thamë, a duhet të shqetësohemi dhe morëm doktori bëri një analizë shumë të gjatë për ta shpjeguar shumë mirë me statistika dhe uroj të jemi shumë të qartë të gjithë për vlerën e vaksinimit, e kalendarit të vaksinimit tek fëmijët, sepse jo vetëm që riskojmë fëmijët tanë drejt për drejt, por riskojmë edhe ata që na rrethojnë për aq kohë sa qenka shumë gjithse. Doktoresha, të ndalemi pak bashk në rastin kur shohim simptoma. Është fëmija ndej pa vaksinuar. Dhe si mund ta ndihmojmë ne një prind të kuptojë se është në valën e fruthit, meqense dashka dhe kohë të shfaqet, duket sikur bëhet më e vështirë për ne. Po, domethënë është gjithmonë kjo periudha e inkubacionit të sëmundjes. Nga momenti kur fëmia ka rënë kontakt me virusin, mund të shkojë 10 deri në 14 ditë ndonjëherë periudha inkubacioni. Dhe fëmia fillon dhe bëhet ngjitës për të tjerët 4 ditë para se t'i shfaqen shenjat, pra para se t'i shfaqet temperatura, para se t'i shfaqet shpërthimi në fytyrë, në trup, para se të fillojnë t'i lotojnë sy, t'i rjedhin hundët, t'i filloj kolla, dhe pra, këtë ditë që 4 ditë para shenjave dhe 4 ditë të shenjat që janë në shpërthimin kryesor të tyre, është periudha kur fëmia është më ngjitësi. Atyre 4 ditëve para nuk kemi çfarë t'u bëjmë se nuk e dim, nëse e dim që fëmia ka rënë në kontakt pa në qerdhe apo në kopësht, ai ka lozur dhe ka qenë kontakt me një fëmijë që ka rezultuar me fruth, atëre patjetër gjithë kontaktet që janë atë grup qerdhe kopshti apo në atë rreth shoqëror ku fëmijët mund të kenë lozur së bashku apo familje, duhet izolohen dhe të qëndrojnë në shtëpi dhe nuk duhet të ndjekin qerdhen ose kopshtin. Në momentin që shpërthejnë shenjat, fillon temperatura e lartë, fillon lotimi i syve, konjunktiviti pra skuqja e të bardhës së syrit që shoqërohet me lotë të shtuar dhe me skuqje. Fëmia ka rruf shumë, ka shumë sekrecione nga hundët, ka dhimbje të gojës, ka dhimbje të fytit, dhe fillon një rash, një skuqje karakteristike e cila fillon në pjesën e fytyrës kryesisht, pastaj zbret poshtë në të gjithë trupin. Dhe me atë renditje ashtu siç fillon, ashtu dhe fillon dhe zbehet gradualisht, pastaj mbas paga shumë një javë, 10 ditësh, fillon edhe dhe rashi fillon të zhduket. Dhimbja e fytit mund të jetë e konsiderueshme dhe fëmia kur vizitohet ne shohim disa ndryshime karakteristike përveç se këtij rashit që shfaqet në lëkurë, në fytyrë dhe në trup. Janë dhe disa njolla të bardha në mukozën e brendshme të gojës, të faqeve që quhen njolla të koplik, pra janë disa elementë të bardhë, të ndritshëm, ndonjëherë marrin si ngjyrë të kaltëreme, që janë në një sfond shumë të skuqur. Janë shenja njohëse pikërisht të fruthit, i quajmë ne shenja patognomonike që janë karakteristike për fruthin. Gjithashtu, fëmija fillon mund të vuaj edhe nga çrregullime gastrointestinale, mund të ketë të vjella, të shprehura, mund të ketë diare të shprehur, mund të ketë edhe prekje të mushkrive në katet e poshtme të mushkrive të shoqëruara me bronkopneumoni dhe me pneumoni tipike. Kjo është pak a shumë, dhe më thonë, klinika më e bujshme dhe më karakteristike e fruthit, por, ashtu si që përmëndën pak më përpara, nuk përjashtohen dhe raste tepër të rënda, të cilat shoqërohen me i temperaturë shumë të zjatur, të madhe, me prekje të rëndë të mushkrive, që për këto raste fëmijët paraqiten pastaj në pediatri, në spital, dhe kërkojnë shtrim edhe trajtim atje të specializuar. Dhe rastet akoma më të rënda janë rastet e encefaliteve, prekjes së trurit, që shoqërohen pastaj me ndryshime dhe dëmtime neurologjike, afatgjata, dhe me shurdhim, me humbje të dëgjimit të fëmijëve. Këto janë rastet më të rënda të fruthit, me pasojat që lëm pasoja afatgjata, dhe mos harojmë dhe një përqindje caktuar dhe cilat mund të përfundojnë dhe me vdekje të fëmijës së vogël. Shenjat që ju përmendët, zën të gjithë fëmijët e prekur, pra tregohen të gjithë fëmijët, apo mund të ketë ndonjë që ka simptoma më të pakta dhe ne nuk jemi të sigurt se mund të gatrojmë ndonjë sëmundje tjetër. Karakteristika e rashit është shumë e njohur për fruthin. Këto njollat brenda gojës, skuqja e fytyrës, po elementet të cilët dalin në formë makulash, papulash, të cilat bashkohen pastaj me njëra tjetrën dhe japin një skuqje apo rash të përgjithshëm të organizmit, lotimi i syve është karakteristikë edhe ai gjithashtu. Dhe të gjitha këto shenja varet se sa shprehen në një fëmijë apo në një fëmijë tjetër, por që përgjithsisht kjo është klinika. Ka ndonjë analizë që mund të bëhet që e vërteton? Por themi nëse nisi shenjat që ditën e parë të dytë. Marrja e mostrave nga fyti dhe analizohen laborator dhe izolohet shkaktari virusi i fruthit me metoda të ndryshme.
Ju bët një përshkallëzim, pra, ka simptoma të lehta dhe ato më të rënda të deri tek humbja e jetës. Kjo në varësi të faktit nëse je i vaksinuar apo i pavaksinuar, sepse edhe nëse je i vaksinuar ke bërë vetëm dozën e parë, mund të kesh një rrezikshmëri apo eliminohet krejtësisht mundësia e personat e vaksinuar? Në personat e vaksinuar, thuhet që në 100 persona, 3 prej tyre mund të sëmuren nga fruzi. Është pak a shumë kjo është rengji që mund të kalojnë, po përgjithsisht fëmijët apo personat e vaksinuar kalojnë forma dhe të rritur forma më të lehta të sëmundjes, forma të buta të cilat shpesh trajtojnë në kushtet e shtëpisë dhe nuk ka nevojë për hospitalizim. Ka diçka që mund të kemi parasysh sa i përket trajtimit? Për sa i përket trajtimit janë të gjitha mjekimi simptomave, domethënë diskomforti që ka fëmia nga dhimbja e fytit, kolla, rufa, konjunktiviti, pra lotimi i syve, dhe trajtimi i të vjellave apo diareve që mund të bëj fëmija. Dhe në raset e komplikuara me mbivendosje bakteriale, pastaj do bëjmë dhe trajtimin si pas, ras pas rasti për pneumoni, në qofse fëmija ka pneumoni, për otite, sepse bëjnë edhe shumë otite, infekcionet të veshit fëmijët, për pasoj të kongestionit të madh, të sekrecioneve të shumta, të mukusit të shprehur të prodhuar në rrugët e sipërme të frymarrjes që bllokojnë fytin, është shumë i acaruar, mund t'japin epiglotite, mund t'japin laringite, deri në forma me bllokim dhe me marrje fryme të fëmijës gjatë natës. Që që janë të gjitha këto të shprehura në maksimumin e tyre. Këto sëmundjet e zakonshme të fëmijërisë, kur ne i trajtojmë fëmijët për një tonsilit, për një faringit, te fruthi shprehen akoma më shumë, marrin atë formën më të lartë të shprehjes së tyre. Prandaj edhe është i vështirë për t'u kaluar shpesh dhe kërkon edhe shtrime në spital. T'ju bëj një pyetje përsëri për vaksinimin, për kalendarin e vaksinimit. E zëm se në këto momente po na ndjek një prind i cili nuk e ka respektuar këtë kalendar. E ka shmangur vaksinën e fruthit nga frika. Fëmia mund të jetë tani 3 vjeç. Po marr hipotezë, mund ta bëjnë në këtë moment apo nuk është asnjëherë vonë. Do të thënë në çdo mosh mund të bëhet. Në momentin e parë një fëmijë pa vaksinuar me njerë duhet quar, duhet vaksinuar, sidomos në situatat të tila, kur ne na fillojnë dhe shfaqen ato rastet e para, duhet kemi parasysh që kjo mund tjetë vetëm maja e icebergut, dhe raste mund tjetë në komunitet shumë që kalojnë si një infekcion viral, si një rruf, si një koll, por mund tjenë edhe raste fruthi të cilat janë te përngjitse. Dhe në fëmi të bë vaksinuar, ato mund të shpërthejnë me të gjitha shënjat karakteristike dhe të japin klinika të rënduara. Duhet mbetur pak edhe tek pjesa e çerdheve dhe kopshteve, duke qenë se ato janë grup moshat më delikate në këtë rast, me sa kuptova edhe stafi duhet jenë goxha të vëmendshëm bashk me prindrit për të njoftuar. Pra në rastin se ka një fëmi të vetëm me fruth, duhet dhënë se zbën informacion. Nuk mund të mbrish në heshtje, ta kalosh kështu si një... Duhet një dërguar të raportuar. Se zakonisht fëmijët dërgohen edhe me grip në qerë dhe nuk është se ka ndo një kujdes në këtë aspekt. Ky është e problemi i madhë. Pra, doktoresha tha pak më parë, po je kontakte rastësht të njohura me fruth, potencialisht mund të jesh infektuar për vetë, sidomos nëse je pa vaksinuar. Dhe kjo të ngren një situatë madhe, se do thotë që do fillosh do kesh shumë çerdhe, kopshte, shkolla që do mbyllen. Po edhe sikur mos mbyllen, do kesh prindër që kanë frikë t'i çojnë dhe nuk t'i çojnë. Pra e kuptoni se ky fillon bëhet merr për masa sociale të mëdha. Mjafton se s'dum t'i kujtojmë tash ato që hoqën me Covidin me ato për masat sociale që mori, çfarë ndikimi pati. Këtë gjën ne kemi në dorë ta evitojmë. Pra, në herë, kur kemi një problem, ta thot, po, si s'ka një diçka që ta zgjidhë, të kemi një diçka, ta qesim nga xhepi, ta vejmë veprim dhe kjo gjëja e zgjidhë. Këtë rast ta kemi, po refuzohet të përdoret fatkeqësisht, kjo për shkak se është harru, jo thash, arsye e madhe është sepse është harru çfarë është fruth. Por dikur do kujtohen. Dhe kur të vi kujtes, po do kujtohet, është cikël, nuk e nxbën, janë dalë. Janë dalë demografie, që në tranzicionë demografike, kujtesa, etjera, etjera, harresa, vjen normale. Historia, për fatë keq, ka të tendencën të ripërsërisë vetën e vetë. E shofim këtë në çdo aspekt, përfshi aspektin shëndetësor. Kështu që në këtë aspekt tu, duke qënë se është harru, do thot e shtysa e madhe, pse neve e bëjmë këtë, është harru arsyeja. Dhe pa tjetër, çdo element tjetër shumë minor, gjetet si peshe madhe për të mos e bërë. Kur kuptohet me të vërtet sa e rëndësishme është,
dhe do të kuptohet, t'jeni shumë qartë, atëhere nuk do kemi fare problem në drejtim. Do jetë shumë, është një diçka që ne njohim me dekada. Edhe fruthi, edhe vaksinë e fruthit, fatmirësisht dhe trajtimi, se ka evolu shumë mjekësia, edhe trajtimin e fruthit e njohim, por ne nuk mund, është e papranueshme, ne qëmë vdekje të evitueshme, sëmundje të evitueshme, invaliditete të evitueshme, që i kishim dorë t'i evitonim, dhe nuk e bëm dot. Jo, ne duhet jemi shumë të qartë, tu dim se çfarë mund bëjmë, por nevojitet një dërgjegjësim dhe informim siç duhet. Pyesja vetëm, a janë të rriturit e vaksinuar transmetues? Gjithkush që mund të jetë infektuar, mund të transmetojë, s'diskutohet. Pra, në qofë se 3% është norma e të vaksinuarve që infektohen, a i mund mos të kaloj vetërënd. Por risku në ka, t'ja kaloj tjetërit. Por në qofë se janë të pa vaksinuar, nga ta 100 nuk infektojnë 3, po infektojnë 90. Kjo është diferenca. Dhe risku për këta 90 është shumë i madhë për formët rëndë se sa që është i këtyre 3. Që ta kuptoj qartë, edhe unë që jam e rritur e vaksinuar mund të infektohem? To është një mundësi. Kjo është arsye pse ne duam të kapim atë 95%, që ato hapësirat, për shembull ju e dini, mund të ketë probleme, mbani mend ka qenë një brez që pati probleme me një vaksinë caktuar, nuk ishte rritur siç duhet dhe u rithirrën. Që e kam riburun e madhe. Ndodh kjo. Pa një, pra një, nuk e dim neve. Kur kemi qenë neve fëmijë tashti, se si ka qenë, ai zinxhiri i ftohtë është shtruajtur, së shtruajtur. E dyta, nuk e dim se si ka reaguar trupi im saktësisht ndaj kësaj, pra janë gjitha pika minore, përqindje të vogla që mbulohen në çadrën e imunitetit kolektiv. Pra këta njerëz, to xhepa të vegjël, mbulohen nga kjo çadër e madhe. Qose çadra tashti fillon çedon, këto xhepa do gjenden. Prandaj ne ama përqindja e mundësisë është tet e vogël. Ulet shumë përqindja mundësisë. Megjithatë, gjithmonë ekziston, pra nuk është zero, mjekësia nuk është shkencë sakt, nuk është asnjëherë 0%, asnjëherë 100%. Me raste shumë të rralla. Shkencë probabilitetesh. Tu probabiliteti është favorin ton, qoftë shkojmë drejt vaksinimit. Bëjmë edhe një pauzë të vogël publicitare, kur të kthehemi jeni të mirëpritur me telefonatat tuaja.